dhe zotërinj, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje gala. Në këtë mbrëmje poetike, ku si zakonisht do të performojnë dy poetët tanë. Mirëmbrëma të nderuar spektatorë dhe telespektatorë në këtë mbrëmje të veçantë, në këtë mbrëmje të mrekullueshme, në këtë mbrëmje gala. Mirëmbrëma. Ju uroj mirëseardhjen ju anëtarë të Këshillit Kombëtar të Komitetit Qendror me në krye. Pra, ju uroj mirëseardhjen në këtë kongres kombëtar të gjithë atyre anëtarëve të Komitetit Qendror me në krye. Ç'kjo, koleg? Më fal, koleg, më fal. Të kërkoj ndjesë. E të thamë që duhet ishe më natyral, koleg. Më konkret, koleg. Nuk ka nevojë për patetizma, për të bërtitura, nuk ka nevojë. E kuptova, e kuptova, koleg, të kërkoj ndjesë, por kështu është kur ke muzën në gji. Mm? Muzën? E kam muzën në gji dhe më shpëtoi alltia e shkretë. Mm? Koleg, më fal, po ç'është kjo muzë? A, nuk të thashë? Jo. Ha, ha, ha. Ne sonte dhe në vazhdim do të kemi muzën tonë për çdo mbrëmje gala. Do të kemi muzën që na frymëzon, me muzën në gji, o Zot, o Zot çfarë mund të bëjë një artist. Ashtu është. Po të kesh muzën, shpirti nuk të lëviz nga aksi. Madje shpirtin e keq po ta kesh muza me dashuri ta mbush. Ashtu është koleg. Dhe pa humbur kohë, ftoj muzën tonë poetike! Ua! Këta janë muza, afroni, ju lutem. Afroni. Ja dhe muza jonë poetike, i nderuar publik. Më fal koleg, po nuk më the që ishin katër muza. Ashtu? Atëherë po t'i prezantoj. Muzua, Muzaka, Muzaferi dhe Muzani. Mirë se erdhët. O mirë se ju gjeta. Dale, o dale more. Dale me dale. A sa bukur koleg, sa bukur. Vërtet. Me këtë muzë çfarë mund të bësh koleg? E unë mbaj mend për shembull, unë pushimet i bëra në një hotel ku ishte ngritur mbi rrënojat e një qytetërimi të vjetër koleg. Ashtu? E di me çfarë ndahej dhoma nga banjo apo jo? Jo. Me një mur 2800 224 vjeçar koleg. Çfarë flet mor vlla? Sa kaloje murin banjoa me led wall, me prozhektor, fjala e fundit e teknologjisë dhe shkencës. Ah, kam dëgjuar për atë hotel. Një qytetërim i lashtë ku ngrihet një hotel me 24 yje. 24? E po, data e inaugurimit ishte në 24, ndaj ia vunë. I vuri dhe emrin e djalit pronari. Po ti koleg, nga ke qenë me pushime? Unë ku s'kam qenë i dashur. Dhe ja ku jemi pas pushimeve, të shkarkuar dhe të ngarkuar më shumë. Ja ku jemi përsëri bashkë. Ku ishe koleg, ku ishe më? Kam qenë sa në Vlorë, sa në Himarë, sa në Durrës, sa në Tiranë. Sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Vlorë, sa në Tiranë, kullu moj kullu, kullu varë. Në rregull. Muzë e dashur, këta, kjo muzë do na frymëzojë në vazhdim. Ju lutem koleg, vazhdoni. Ju lutem koleg. Vazhdoj me poezinë e parë, e cila është shkruar në kalanë e Rozafatit. Muza ju lutem më jepni një muzë. Ak muzë. Në kalanë e Rozafatit. E hënë, e martë, e mërkur, pushim. Të enjte, të premte, të shtunë, pushim se kemi punë. Po të dielën koleg? Po tani kemi punuar gjithë javën, të dielën pushim jemi. Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Shumë e drejtë. Nga drejtoria e muzeut. E bukur, ë, shumë e bukur. Faleminderit Muza, faleminderit. E pra, vazhdojmë këtë mbrëmje interesante, këtë mbrëmje gala, me poezinë e radhës. Kjo poezi do të na çojë në Apolloninë e lashtë me një poezi për Apolloninë. Guida turistike në Apolloni, muzë e dashur. Zogj fshati në Saç. Zogj fshati me pilaf. Zogj fshati me makarona. Zogj fshati me qull. Zogj fshati me juvec. Zogj fshati me rosnica. Zogj fshati me pshesh. O koleg, një sekond, një sekond. Tavë bibe me makarona. Tavë bibe me oriz. Tavë bibe me qull. Tavë bibe me juvec. Tavë bibe me makarona. Ja një sekond, një sekond. Pica. Pica me pilaf, a mos jeve, a mos, ik mo, pica me pilaf. O djali, më sill pak llogarinë të lutem. Një sekond, një sekond. Ti paguaj ato të Shkodrës, unë do të paguaj këto, të lutem shumë. Mirë, ashtu e bëjmë. Dakord. Dakord, ashtu e bëjmë. Vazhdojmë këtë mbrëmje gala me një poezi të radhës që ti do ta shikosh se ç'është në gjendje të bëjë kjo muzë. Mjafton t'i japësh shkronjat dhe ata e lexojnë menjëherë. Urdhëro, gjejani këngën o muzë e dashur. Po ne hëngrëm pimë, e duam dhe një këngë, apo? Patjetër që e duam. Hajde kolegu i dashur. Kalova behare, lart e poshtë në plazhe, më mbyti plastmasi, hedhur në kanale. Kalova behare, kalova behare, lart e poshtë në plazhe, na mbyti plastmasi hedhur në kanale. Shkova në kështjellë, monumenti i vetëm qe një dash në hellë. Ta shoh historinë, shkova në kështjellë. Monumenti i vetëm qe dashi në hellë. Sa gur të gdhendur, shenja historie, I ka marrë fshati për qoshe shtëpie. Ca gur të gdhendur. Disa gur të gdhendur, shenja historie, i ka marrë fshati për qoshe shtëpie. Piros dhe Teutës pronën i kanë vjedhur, historinë e bënë si një cjap të tredhur. Piros dhe Piros dhe Teutës u kanë vjedhur historinë. Historinë e bënë si një cap të tredhur. Faleminderit! Kjo duartrokitje shkon për muzën tonë. Faleminderit, faleminderit shumë.